një që sjellim një moment nga Pekini, zonja e zotrin, kemi këtu në studio profesoreshën Eranda Almeta, është pedagoge në kryeqytetin kinez, më mëson atyre gjuhën shqipe, ndër tjera, dhe kemi kënaqësinë që ta mirëpresim këtu edhe për të treguar për këtë përvojë veçantë të qenit pedagoge në Kinë. Mirëmëngjes Eranda. Mirëmëngjes. Pyetja e parë që vjen këtu në mënyrë spontane, se jemi mësuar që të gjithë largohen në vendet të Evropës, sa larg dhe afër deri diku, çfarë të çoj ti në Kinë? Në fakt kjo është një pyetje që ta bëjnë të gjithë, besoj. Bëjnë të gjithë, është pyetja e parë që më drejtojnë të gjithë dhe është e arsyeshme, mund të kuptohet për vetë faktin e largësisë ndërmjet Shqipërisë dhe Kinës. Në fakt, përzgjedhja, kur kam bërë përzgjedhjen për të filluar studimet në Kinë, mund të them që ka qenë një përzgjedhje objektive fillimisht, bazuar dhe në kontekstin e kohës, duke qenë se unë sapo kisha mbyllur studimet e masterit në Shqipëri, dhe në sajt të një vendimi qeveritar doktoraturat, programi i doktoraturave në Shqipëri ishte i ndaluar dhe besoj aktualisht ne kemi një bisedë me zonjën ministrin e arsimit për rihapjen e doktoraturave, më qenë fjalë. Është një temë që vërtet ka rëndësi të paktën për pjesën akademike në Shqipëri. Është që ndërprite karriera akademike duke mos bërë doktoraturën. Kjo të çoi në Kinë, po. Kjo më çoi në Kinë. Kjo ishte arsyeja që një vit pasi unë mbarova studimet e masterit, e pash si një mundësi ndoshta për të shkuar në Kinë. Sigurisht bazuar edhe në siç e përmenda edhe më parë për disa arsye objektive, të programeve të tyre, të mosimdhënjes, të gjithë sistemit arsimor dhe mënyrës se si funksionon në Kinë. Pra para disa vitesh ishte një përzgjedhje objektive, por sot që jam aty sigurisht që përzgjedhjet që bëj çdo ditë me mundësitë që më ofrohen janë shumë subjektive. Dhe sa vite kanë kaluar në mes ndërkohë? 6 vite, pothuajse drejt vitit të 7. Kështu që jam këtu goxha vite. Dhe tani mund të themi që jeni ambientuar edhe Pekini është shtëpia juaj. Në fakt është shtëpia ime në një farë mënyrë edhe një lloj lidhje shpirtërore tani, duke qenë se kam mbaruar studimet dhe pikërisht pas studimeve kam vijuar edhe punën, detyrimisht jeta akademike më ka lidhur vazhdimisht dhe më lidh akoma me Pekinin. Jam e sigur që edhe sikur një ditë të vendos të largohem sërish, do vijoj të merrem me studimet sa i përket Kinës. Kjo dhe për faktin se ka akoma shumë aspekte që vlejnë për të studiuar dhe që ndoshta në Shqipëri nuk njihen aq sa do duhej që të njiheshin. Është një kulturë tepër e madhe, tepër e lashtë për të përmbledhur kollaj. Tepër e lashtë dhe fatkeqësisht shumë pak e studiuar në Shqipëri, ndoshta edhe për shkak të largësisë që ne kemi, por mendoj që vitet e fundit po ndërmerren disa nisma dhe shpresoj që me kalimin e kohës të jenë akoma më shumë të intensifikuara. Ja vlen tani për ata njohësh Kinën, ta shijosh kulturën kineze. Çdo kulturë është e vlefshme për të studiuar, por sigurisht duke pasur dhe këtë lidhje tani me Kinën, absolutisht jam fokusuar dhe jam futur akoma më shumë në botën kineze, kështu që vlen vërtet shumë. Na tregoni çka më shumë për profesionin tënd, pra me çfarë ti merresh atje konkretisht? Në momentin që kam shkuar për të bërë studimet e doktoraturës, njëkohësisht më është ofruar edhe pozicioni asistent pedagoges. Atje ekziston katedra e gjuhës shqipe në Pekin. Është një traditë. Me një traditë që nga viti 1961, ndoshta këtë fakt duhet ta kisha përmendur në faktin në pjesën e parë pse unë zgjodha të shkoja në Kinë dhe jo diku tjetër, pikërisht për arsye se aty gjendej edhe katedra e gjuhës shqipe. Në momentin që kam vijuar studimet e doktoraturës, kam vijuar dhe punën si asistent pedagoge dhe më pas diplomimit kam vijuar me kohë të plotë si pedagoge e gjuhës shqipe pranë katedrës. Në fakt, si pozicion pune konsiderohet eksperte e huaj, sepse përfshin edhe mosimdhënjen, por gjithashtu përfshin edhe studimet. Pra, krahas mosimdhënjes së gjuhës shqipe, pranë katedrës është ngritur një degëzim institucioni që quhet Qendra e Studimeve Shqiptare, ku vazhdimisht merremi edhe me studimet dhe mund të përmend ndoshta edhe një projekt që ne e konsiderojmë shumë të rëndësishëm për momentin, që është fjalori kinezisht shqip dhe shqip kinezisht në dy pjesë. Dhe është një nga projektet më të mëdha dhe mendoj ndoshta shumë i vlefshëm për blesin. Ku jemi me këtë? Sa pra është një punë që kam rritur po themi në gjysmë, është drejt fundit, është në fillimet e saj? Mund të them në gjysmë sepse jemi drejt përfundimit të pjesës kinezisht shqip, pra të pjesës së parë dhe besoj që pas disa muaj do të vijojmë edhe me pjesën tjetër, por planifikohet që të mbarohet ndoshta në 2023-shin. Ne kemi parë në vitet e kaluara me kuriozitet edhe shiteshin si një fakt kureshtar, edhe ju keni qenë në atë kohë ndoshta studente këtu, që filmat të vjetër të Kinostudios Shqipëria e Re ishin të dubluar dhe mjaftë të njohur, aktor shqiptar ishin fytyra, po themi, të njohura në Kinë, ata njihnin Shqipërinë përmes kinematografisë, e kjo na habiste ne fillimisht, ato dublimet atyre. Pra, ka një interes të rinjtë apo studentët kinesë ende sot, ku ato marrëdhënie Shqipëri-Kinë nuk janë ato që ishin dikur, për ta mësuar gjuhën shqipe?
Ka shumë interes. Në fakt, siç tashmë e dim nga historia, marrëdhëniet kino-shqiptare kanë qenë më të intensifikuara gjatë periudhës së viteve 45, 80 dhe 60 për arsye të ideologjisë. Por pati një lloj shkëputje të vogël për disa vite, ndoshta ajo shkëputje për një lloj ftohje, nëse mund ta them në këtë lloj koncepti. Më pas në vitet e fundit tani sigurisht që ka një lloj rivendosje të marrëdhënieve të mëparshme. Në biseda të ndryshme që mund të bësh me njerëz të ndryshëm në kin, kryesisht të moshës pas viteve 40 ose 50, ka një njohje shumë të madhe nëpërmjet filmave shqiptar. Ndoshta janë dubluar shumë filma, vërtet. Janë dubluar shumë filma dhe mendoj të gjithë ndoshta po. Po, po, kanë edhe në katedrën e gjuhës shqipe është bërë një temë doktorature, një studim doktorature në lidhje me ndikimin e filmave shqiptar në kin. Dhe në bisedat që kam pasur me vetë studiuesen që ka bërë edhe këtë studim, më thotë që edhe veshjet që kinezët dikur vishnin, mbanin, i konsideronin dhe bazoheshin tek aktorët shqiptarë, tek filmat shqiptarë. Do me thënë ka pasur një ndikim shumë të madhë. Madje edhe po të bësh një bised me një taksist apo të një profesionit tjetër që i përket një moshe më të madhe, një njëri i zakonshëm, me siguri që ka njohje për Shqipërinë. Por fatkeqësisht nuk mund të them këtë për brezat e rinj të moshës, ndoshta të moshës tonë. Shpeshherë kur dëgjojnë emrin e Shqipërisë, ndoshta edhe nuk e njohin fare, nuk e kanë dëgjuar ndonjëherë. Por ajo që mund të them është që sa i përket studentëve që vendosin të studiojnë gjuhën shqipe, është një vullnet dhe një nismë shumë e madhe. Duhet pranuar që gjuha shqipe është ndër më të rëndësishmet, por e flasin shumë pak njerëz për arsye se kaq banor jemi dhe ndoshta kaq e përhapur. Tani po i drejtohesh faktit që jemi një ndër 7 gjuhët indo-europiane, pra gjuhë origjinale. Pikërisht. Unë kam pas rastin të takoj student kinez me Institutin Konfuci kur ata kanë ardhur, ta habisin me sa bukur e flasin shqipen. Pra, ata që flasin gjithsesi mjaft mirë, habitshëm mirë. Krahasuar po themi me disa perëndimor me atë aksentin e tyre kur në fakt bëhet një punë shumë e madhe me studentët. Janë aktualisht janë 4 profesoresha kineze dhe jam edhe unë profesuese nga pjesa shqiptare. Ka edhe studiues të tjerë që ofrohen pranë katedrës dhe qendrës së studimeve shqiptare dhe marrin pjesë me anë të artikujve të studimeve të ndryshëm që mund t'u vinë në ndihmë studentëve. Dhe synimi ynë gjatë mësimdhënies nuk është thjesht vetëm të mësuarit e gjuhës shqipe sipas disa aspekteve të caktuara gramatikore ose leksikore. Punojmë shumë me anën fonetike që ato të kenë një tingëllim të bukur të shqipes, aq sa mund të arrihet për nivelin e tyre. Dhe nëpërmjet gjuhës synojmë që të shkojmë pastaj në aspektet e tjera siç janë historia, kultura, për të marrë disa njohuri akoma më shumë në lidhje me Shqipërinë. Mirë, interesante duket dhe një sfidë e bukur gjithashtu. Ambicitet e tua deri ku shkojnë tani në lidhje me kinën natyrisht? Në lidhje me kinën nuk e kisha menduar që do arrinin gjërat deri këtu. Isha nisur thjesht për studime dhe qëllimi nuk ka qenë që unë të largohesha nga Shqipëria, thjesht dhe vetëm me këtë ide. Siç e përmenda, ka qenë për faktin që këtu ishte bllokuar ose mbyllur programi i doktoraturës. Unë isha për studime, pastaj më ofrua puna si asistent pedagoge. Është kohë bësh plane, le të themi, duke qenë se ndonjëherë është kohë të bësh plane, por ndonjëherë puna që bëjmë vazhdimisht çdo ditë na çon drejt një rrugtimi të caktuar dhe mendoj që e gjithë kjo pikë mbërritje ishte si rezultat i një pune disa vjeçare, qoftë edhe nga fakulteti në Shqipëri dhe pastaj edhe në kin. Nuk mund të them deri ku mund të arrij, por mund të them që jam shumë e kënaqur me punën që bëj momentalisht si pjesë mësimdhënies dhe gjithashtu edhe pjesë studimeve. Por më tepër, studimeve kaq të veçanta sa që janë letërsia shqipe ose kultura e saj. Imagjino të lexosh një poezi nga Diderot Agolli, për shembull, përpara auditorëve atje. E gjëra të kësaj natyre na pëlqen shumë, na kënaqë me këtë dëshmi. Nuk je vetëm, duhet të themi, vajzë apo djalë që ka shkuar në kin për shkollë apo diçka dhe kina e pas edhe të fuqi mbajtëse, po themi për disa nga ne. Vitet e fundit ka pasur shumë shqiptar, ka shumë shqiptar që synojnë që të shkojnë dhe të studiojnë ose të punojnë në kin dhe mund ta pranojmë që është vendi i mundësive të mëdha. Nëse shfrytëzon një mundësi të parë ashtu siç duhet, me siguri mund të të vinë edhe mundësi të tjera. Interesante. Faleminderit Randa që ishe me ne. Randa Ometa, pedagoge në Pekin, zonja e zotrinj, si pedagoge gjuhës shqipe atje. Faleminderit për kohën. Faleminderit.